Edhe deri tash konkluva, jo me vazhdu kështu, vetëm me kënu. Deri tash konkluva, tash kena me kënu prej bash. Ja për ndryshën penali prej muzikë. E mi gati ajo? Une di që të Petro Valit janë trima, më unë jam Allah tre menoli krejt. Ja të një arë të sërani, më. Hajde, shkojtë. Hapra! Shkojtë janë në? Thank you.
Alani i pëthoni jale i shtrajti ashtu një kështu. Që dani dosë në në vështore, ku po që shtu është? Apo jo? E tani? Kisha dasht, jem në ndam nga ame e tjatë dhe vjertoni me knu e bajsa nga ame e majtë edhe me këshirë kush po knam të shumë. Hajde, organizorën sa më shpejt. Nusja të uta me vajza prej qinja femrore nga ome majtë e tjem nga ome tjatë. Hajde, një luka. Bërë që ka vidi, kush të ndë. Rete, pane, pane, vije, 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 krejtë më ndohë, krejtë më ndohë, qashtë. Ju quna, arre, ka djemë qashtë. E, s'kora, s'kora. Are you ready? Vetëm pak, djemë kanë me knurë, që nga vesh kanë një shurës të tëri. Vesh djemë, shkajnja, shkajnja! Yes.
Që kje ka? Albert. Qysh? Albert. Doj të rëgjitë për e të kje. Mos arroni amanet të talo kur të martush, e merë Shqiprimin, e merë studio koshën e kamera, e merë restoratin e bukur mirë. Mos arroni që shtë. Doj të rëgjitë për e të kje. Da, se zoti shtisë të një rëmë përë. Dhe të me dhe zoti në shtisë të martu të një rëmë përë.